Shkodra dhe në tërsi vëndi po kalojnë momente të vështira sa i përket rrendi dhe sigurisë publike. Edhe kjo gjëndi është alarmante si pasarvit bushatit, kretari furume i trinor Partis Demokratike në Shkoder. A ju ndalë në këtë pik gjatë intervjistës me gazetaren Silvi Kastrati në emisionin iftuar i ditës në ekranin e TV1 Channel. Momenti që po kalonë Shqipëria është njështë të i fështirë. Ne nuk duhet të arrojmë minimumi situatën e rendit dhe sigurisë publike në qytetin e shkodës. është alarmante. Mm -hmm. Në këto kushte, absolutisht, asë një iri nuk ja ka përbërsh një sheveri apo një individit që fatkesisht po drejtojnë Shqipërinë që ta kaloj, kaloj ditët të tia më të mira në qeverisin e këti, këti personi. Gusharti theksoj së është kjo gjëndje pasigurie, një ndërshka që të kryesore që të rinjë vazhdojnë të lërgojnë nga Shqipëria. Hap rjetet sociale nuk, nuk gjenë një oftim tjetër, përverë se u plagos, ndodhi kjo në gjarë, ndodhi në gjarë, ndodhi, ndodhi një grabitje, situata nga më dramatiket. E tjilë për një bashkëmushatar tonin bëhet e tepërt, dhe nështë ta kjo është dhe një arsye më shumë pëse të rritë për ishtë, po kërpojnë të ikin nga për për të shikuar jetën dhe mundësin për të zhvilluar dikon në lartë A absolutisht besoj është dhe rendit e siguria publike njëndër këto arsye. Kretari forumit rinor të Partisë Demokratike në Shkoder, Arvid Bushati, shfaqi besimin se gjatë këti viti do të ketë zgjedhjet të parakoshme për largimin e qeverisë rama. A i theksoj se strukturat e Partisë Demokratike në Shkoder janë gati në gjdo moment, kanë zgjedhur të rinjë aktiv dhe në drejtimin e tyre dhe fakti flet vetë për këtë, pasi nga 38 kryetar grup seksionesh, 16 për e tyre i përkasin forumit rinor partiz demokratike.